Mos ma prek fëmijën, Egla përmend vajzën e Julit, nis fushata sensibilizueste nga familja e tij, reagon ashpër edhe Ilir Shaqiri. Debati midis Julit dhe Eglës ka te kaluar gjithë limitën dhe ka vijuar me ofendime të forta, ndërsa Egla i ka përmendur Julit sërish vajzën e tij, duke qenë se kjo tashmë është një situatë e përsëritur, në fillim me vajzën e Ilnisës, më pas me vajzën e Jetmirit, si dhe vajzën e Ledionës, e së fundmi edhe me vajzën e Julit, duket se mbështetësit e këtij të fundit kanë filluar në rrjetet sociale një fushatë sensibilizuese me hashtagun mos ma prek fëmijën. Kjo pas postimit nga familjarët e Julit në Instagramin e tij, ku shkruaj mesazhi: "Të prekësh fëmijën nuk të bën grua, aq më tepër grua të fortë, hashtag mos ma prek fëmijën." E kanë qenë me qindra mbështetësit që janë bashkuar kësaj fushate në këtë hashtag, duke publikuar edhe foto të fëmijëve të tyre me fytyra të mbuluara, si edhe me hashtagun e përmendur. Teksa duket se debati midis banorve ka marrë për masa të mëdha, teksa lidhur me këtë, fansat e Julit kujtojnë se Ledion Liçe ka paralajmëruar Eglën për përdorimin e fëmijëve dhe publiku pret të merren masa ndaj saj. Dhoma e bardhë duket se nuk e ka bërë Eglën të reflektojë ndaj ofendimeve ndaj banorëve të tjerë. E një video po qarkullon në rrjet, teksa kujtohet se Ledion Liçe ka paralajmëruar muaj më parë Eglën për përdorimin e fëmijëve brenda Big Brother VIP, ku dhe një pjesë e publikut kërkojnë marrjen e masave ndaj Eglës. Pritet të shihet në prime, teksa kanë filluar edhe personazhet VIP të reagojnë për debatet midis Eglës dhe Julit. Këtë situatë ka komentuar edhe fituesi sezonit të parë të Big Brother VIP Ilir Shaqiri. Ai shprehu mbështetjen për Julin teksa shkruan: "Turpi përdunimi verbal, viktimizimi, ignoranca, bullizimi, përndjekja dhe psikopatia nuk paskan të ngopur për këtë vit. Hashtag fëmijët nuk prekin." Ka mbështetur ai me këtë postim Julin.